Mes firmëtarëve të propozimit për këtë shtyrje rezulton dhe socialistja Blerina Gjulameti, por deputetja mësohet se ka kërkuar një prononcim të grupit për këtë çështje, pasi sipas saj është keq përdorur firma e saj. Me bindjen se nuk ka hedhur firmën për atë përmbajtje të draftit, ajo është siguruar se kjo çështje do të trajtohet sa po t'i vijë koha.